Nga java tjetër pritet të nisin punimet për transformimin e zërales. Faza parë e punimeve do të nisë nga sheshi në Parruc, rruga Hams Kazazi, deri tek markata e peshkut. Investimi do të bëhet nga fondi shqiptar i zhvillimit në bashkëpunim me qeverinë shqiptare. Një tjetër projekt pritet të vijë në zbatim. Bëhet fjalë për rikualifikimin e zërales ose ndryshe rruga Hams Kazazi. Nga hëna do të nisin punimet, ndërku aktualisht po punohet për vendosjen e tabelave informuese. Shumë mirë. Ju lumëshin duhet të bani një shkodin lune, plotësisht e nevojshme, mi shduke ta me Torina. Çdo ndryshim është i bukur, edhe kur shihen gjërat për të mirë, gëzojnë çdo njeri. Edhe unë si kalimtar po e vlerësoj, punë të marra. Është super i mirë, me ba punime, me prish vjetët dhe me mund të reja. Me kohë ka pas nevojshme, ja tash. Faza pare projektit parashikon rikonceptimin e sheshit pra në gjamis Parruc, rikualifikimin e palatit të zigzagut, duke i dhe një pamje të re e kushte më të mira për zhvillimin e bizneseve të katit të parë, shtrimin me kaldrëm të rrugës dhe krijimin e ishujve të pushimit gjatë rrugës, trajtimi i fasadave të ndërtesave private për t'i dhe një pamje sa me uniform rrugës, krijimin e një markato e peshku moderne si Gudinë e Paisje dhe gjithashtu arredimin urban të një sheshi simpatik të kërcimit pra markatës së re të peshkut.